Sam do të zeshim tek makinat, sepse na detyron kryeministri, ytë themi tek makinat. Jumë kot, u këthyem tek makinat, sepse sot na kanë gjerë një spot të ri, një reklam të re elektorale. Një reklam të re, kur ama, se deri tashti ka bëhë gjithë veterinerin, mamin, bujkun, ka bëhë pucarin, berberin, taksigjun. Artistin. Artistin është mundu me e bëhë. Po, ja ka rritë, që ka hape dhe eksplosita, ja. Basketbolist, nisë kështë e lujtë me këto veteran të Kosovës, dhe. Pra, ne sa mundu me ba dhe kërministrin, t'jemi koshent, është ti. Ashtë përpjek i shkreti, ne veten, ashtë përpjek me e ba. Pra, mësi ka ba gjithë e kështë e mitë, pa ba dhe polici rrugor. Edhe nga ka ba dhe polici rrugor. Shikoj një spotin e fundit elektoral të Tiranës, që a i nisë të tregoj që ne së të falim, sepse në fakt me këte spot po të regon që me taksat që paguajmë dhe me tardhurat që ka shteti nuk bëjmë do të kopshte dhe shkolla, për këte ne duhet dhe në gjoba. Të rritë paguri edhe në gjoba. Ndishtë një spotin se pas taj do analizojmë bashkë. Shikoj një spotin e Ramës. Më falë, shef, se më duk Portugalin, më falë, se kam edhe pak me nëzitim. Nëse mund është të mbyllësh një fytot. E gjo, o zotri, li e atë gjo bënë, për mëse shkry kot. Se dhe pagush nga gjepi të shkri, se s'ka lezet, se e kam shok ngu shefin tate dhe mos ta marrë në telefon me bizdis këtë orë. Po, Edo, të si e? Ku jedi, mu? Bedo, që bëti? A ma men, jemi taku jeri me ato kushitit mi, kur erë dhe atërë. A, po. Që bëjmë kushurit, mirë? Mirë, mirë, rrë, shpëllë mirë, shumë mirë. Do, ma falë është këtë herë, parë zoli, ma bëjë halal. Që të falë më lëtë? Ma falë gjobën sot se... Këtë, mos ma kërko. Me këto gjoba bëjmë shkolla, bëjmë spitale, kopshe, shërve, vazhdoj. Okej, okay, okej, okay. Këtë drejtë, më falë, këtë drejtë. No. Falë ashtë unë kushurive. Rosh. A e parë spotin, unë duke parë spotin e duke majtë shenime. Qa në gjerim nga kjo spot? E para, në gjerim fakti që t'ashti e mrapa polis do i veshim si kinest. Me këmisha të zezat mërthyme dhe i në fond. E para kjo, e para, po jo ma e rëndësishmja. Ideja ma e rëndësishme që në gjerim nga kjo spot, na vjen nga një deklarat e bërë edhe sot në Poliçan, por ne për shkurt i ram regjia, për shkurt i thash, ma nëzirë një nga emisioni që ishte iftuar diku, deklaratën e Ramës që thotë se nuk ka patent. Rama e pranon. Po, nuk kam patent. Nuk ka patent, makina. Nuk ka! Do thotë ju si ka mundësi se ka edhe gratë. Kë ka patent për tjetë e gjavë, nuk ka patent për makinë. Pra, cila është kërësoja që nëzjarim? Kërësoja që nëzjarim është që, mua, thotë kërëministri, mua së më plasë fare pse s'kam patent, unë i japë makinës, sepse ai që për jepë të makinës policisë ishte Rama, dhe nuk ju pysë fare, a kam a s'kam patent, unë u thëjë dhe pa patent, dhe s'ka që të banë askush, po ju ju këpusë në gjoba ju, ju popullin e thjeshte, ju anëzi jetën ju. Mu s'keni që më bani, më, si që anë ca shprejë popullore, në këshirastësh, me ruaj tje me këshigjërash, pra mua, s'keni që më bëni, unë jap edhe pa patent makinës, pa ama ju ju anëzi jetën në gjoba e nuk ju a fali. Kënë që të më rëndësishme, ja. Dakor? Dhe e treta, po ka që rëndësishme, është që me qa do i bëjmë shkollat dhe kokështet. Pra, shteti s'ka kapacitete, prandaj përveç taksave miqtë mi, vëllezërit e mi, boni gati edhe për gjoba, kanë fillu ka herë në fakt gjobat, e? E kuptoni që për çdo lagje ka me ka 4 patrulla, me ka 2 policë, që i zbojnë asin gjatë jetër vetëm rrinë me bloqë në dorë,
duke gjujt akapaku, sa të nalosh ti të nezi freqët, po me hongri, po prit mëse e kam me kod rrugor 3 minuta, të ndaloj, e kam me kod rrugor. Gjop, mjek, do bëjmë kopshte, do bëjmë shkolla, do bëjmë shtet, si që bom, sepse, ju e dini që, shpreja thomë shpe kriministit, kër e pysin që ki ba 4 vjetë, me qenë se rrugë s'ka, se s'ka bo, na i vej për të madhe, s'ka bo, i ka fillu, jo, dy, po, në zotin e baft hajër. E vetë me gjatë i thotë, kam bo shtetë. Unë nuk e di se ku i thonë shtetë, kur shtetë kartuqit, se kur s'ka takat me baj palë zjedhje në kavaj, a nuk që vetë shtetë. Kur s'ke takat bësh një palë zjedhje lokale një qytetë si kavaja, nuk quhe shtetë, po me gjatë kjo është lojë shtetit që pretendon kriministri. Pra kishtë nëzjerë këtë spotin, pra dhe i thamë, do vazhdoj me makinat. Po kemi edhe gjëra tjera, sepse ka kaq kohë që kërkon timonin, timonin, timonin. Ma nxiti pak masa shumë e kërkon timonin. Dhe ne duam një mandat shumë të fort që ta mbajmë ne timonin, që të mos vazhdojmë historinë me forca tjera në prerë që të lujt timonin rrugës. Njeriu voton, voton shoferin, voton ekipin që drejton edhe që mirëmban makinerinë, nuk thot hajde tani ta çmontojmë nga e para, ta bëjmë nga e para. Duhet vota për Partinë Socialiste që ne të kemi vetëm timonin. Dhe ne na duhen 4 vjet që të kemi ne timonin, Partia Socialiste. Se të vazhdojmë ne timonin. E tjerë në prerë që të lujnë timonin gjithkohës, o prit, o se ram këtu, o maj këtu, o freno këtu, jo këtu, o të, nuk bashkë. Duhet një votë që Partia Socialiste të maj timonin vetëm, se këtu gjithë qunat e Laçit janë shofera për para se të marrin patentën. Edhe e dinë shumë mirë që do me thonë, të marrësh një timon dy veta, e tre veta, e ti të marrësh timonin, ata të palujnë timonin rrugës. Pa mu vanë regu e keti mirë, po ka i problem ku di gjoti që ashtë timoni, se ti thu vetë, s'ka patent, zdi ti apakins, ti zdi gjotë, ba gjoba me talujt timonin, se ka jere dhe të nimoj kur ta majnë timonin, mëse dhe me ba, dhe me nëzit si nga e në makin, ta majnë e tjetri timonin, a kumëton, nuk e ne halli madhë, ta majnë timonin, nga që kira patent, ta uftojmë, se ma majnë pak timonin, sa të nëzit si nga e në, që mos shpëshëndrojmë, pra nuk ka kesh ka jere me ta majnë dikush timonin për pak koha, po jo më genë, se edhe ti e makin. Ka që zbim një dalë makinësi, s'kanë patentat, e dojnë vetëm timon. Ta shti, po jo atregojnë punën e timonit. Se një Roma kishte 1 milion shuplaka në dispozicion për 4 vjetë. 1 milion shuplaka. Qa boni? Qo i vendin kriz, nuk që i zoti me pas zjerën ka vaj, nuk boni asje, tara reforma t'ila për gjys, se dhe vetingu s'ka maru ala, se ka maru reformën drejtësi. Bile edhe dekriminalizimin ja kërkoj opozita, nuk e boni kë. Me bëndë të tjerë, pra së bëndë një asë gjohë me 1 milion vota. Ta shti duk i dalin, do në bëndë. Me më një gjohë mu e do, gjaja ma mirë, ja futi rrugë për kinë, shkollej me rikatun kinesh, i bjerë me votu të bëndë një 14 milion, 15 milion vota, e më në i pëtallam të imodin edhe i herë të shofim që përbëllë. Që s'ka rrugë tjetër. Me gjate, më duhet shofet dhe syzet edhe nga i herë se më ka bëndë. Janë mjeshtat propagandës. Unë e kam thonë motra vëdhezë me 10 herë që unë pranojt më vjedhin. Pranojt më s'kam qabaj kur, s'kam qabaj vjedhaj tjede, pa hama vodhi. I pranoj gjitha këtë të këqia të s'pranoj vetë më gjohë. Të talësh me nderin me mu. Të na talësh, të bësh për budalejt, të bësh për dele. Këte s'ta pranoj, këte s'ta fali. Gjitha ti fali. Vindë sa të dush, ti i kemë su shqiptarë civil dhe duke punu, ti po i mëson civilet pa punu, bravo qofë, ke sjell 2 eksperienca në Shqipëri, janë tuja. Pa ama të talësh këte, ja për shamë, marë një video të fundit që e ke dzjerë ti, vetë, të falë, të erë të vërja, që edhe atë e banë me lekte shtetit dhe thua është televizioni jenë, he? Ta kira qartë, regjia Lvisë se paguhet me lekte kryministrisë dhe ti thua është televizioni jenë, personal. Se ti s'ke lek, ti 3.000 euro kemë gjepë, e këtë garu vetë. Pra, s'ke lek me bërë televizion, me pare të shtetit bërë televizion privat. Halol, konkurence pa ndeshme me ne, që me zërë përmbjetojmë, s'ka rëndësi, ta falim edhe këte, po mos talë me nderen. Atëherë, shifëni këte videon që talë me nderen, shikojeni se e kanë gjerë vetë.
ka kufje, bë. Si regull s'ka si një gjohet, sepse kufjet janë vesh. Një gjohet vetëm ajë. Pra, kja është një montaj i shpifur. Këtu s'ka... Ja. Bjerë dhe zilja telefonit në pritet muzika. Se hoqi kufje. Imaginoni? Pra, gjithë makina në gjohet muzikë. Sa pastyr janë, bë, as hiles një të bojnë, ja. Tregon se qëfar muzike një gjonë krymi një... Krymi si unë, një gjonë muzike klasike. Nuk është prej atyre që një gjonë Talavak. As Beatles ata sa Elvis Presley. As Adriano Celentano, kërë një gjonë muzike... Kërë a koke madhe, sa është i gjatë, i lartë. Edhe një gjonë muzike klasike. Dhe duke një gjonë muzike klasike në kokët vetë, në kufje, në një gjonë gjithë makine. Një që bëjë montajët të shpifur, apo zvira s'ti bëjë tamam. E më dhe pa mbjen zilja telefonit, në pritet muzika direkt. Propagande gjallë, Goebbelsi, Stalini, Enveri, këte punë kanë bërë. Propagandë. Vëtë propagandë. Si, qa mendimit ke për propagandën ti, genia po ti nuk e ke jetu. E është të rëzishmë, së kam shumë pak e kam jetu. Nuk e ke jetu farë. Dhe e ke pionjë. Se mërinë dhe aty sa shkon edhe të fmit e veqë e reciton edhe vjersha. Në fakt si aktor nuk ashti keqa, e pat tek reklama e gjobave të spoti i partis me gjobat, ishte super aktor aty. Aktor i mrekullueshëm. Shikoj një sa bukur i reciton fëmijëve, është aktor? Oh, për aktor është mjeshtër, mjeshtër aktor. Unë me ta humë kjo mandat, kur ta humin, kur të besim pa punë si kjo minister, e marrë në punë si aktor direkt. Direkt, e garantume, është aktor shumë i mirë. Shiveni me fëmijët si reciton vjersha. Imi gati? O deti kaltër, ja Elba dhe unë do lozim bashk me vajl, me shkum. Si vjet jam rritur, tani nuk qaj, kur mbi uj, më mban papaj. Një kranë në djel, një kranë në det, ja pasa ditësh do notoj vet. Do notoj vet, vërtet, vërtet. Po aty pran, mami do jetë. E dorën baj si nderon breti, dhe zuar pushimet, u qiti deti. Ashtë aktor brillant, është aktor fantastik. Kur të mos jetë më kryeminister, a i ka televizionin e vetë të shmajër e të vësë, ka nevoj për mua, po unë i ofroj punë si aktor. Dhe ja ofroj ashtu si që ja ofroj në dhe tjerëve, punë vëmëtare. Se s'kam lekun me i pakua, sa do nejtë ashtu. Ti jemi koshent. Unë nuk e baj do të me vilë me në vitit, që që... Me të ardhura më desh dhe në jetë të unë i pakua. Ti jemi koshent, e? Me gjithate, edukon kalamajt dhe thot vetë me gojnë e ti, se fëmijët shajnë se shikojnë parlamentin. E ka fjallin për kolekte vetë. Ja një gjëri si thot, kërministri. Ju jeni nëna këtu, shumë nëna, e dini shumë mirë që halli është edukosh fëmijën të thush të keqen mami mos shaj, se fëmija shef parlament dhe thot mami flet kotë, se në fakt unë jam burë dhe burri është vetëm me shaj. Unë jam burë dhe burri është vetëm me shakë. Ka dhe kanë thënë, pështy për pjetët bjetë të rive. Nisët në fojë për tjetët, harron që ka bo vetë, kërë ministri jonë. I mrekullushmi kërë ministri jonë që para 4 vjetës e ka njësë me kostumë dhe të ashti ka dalë tuta. Ja ka njësë fushatës në 2013 në gjithkund me kostumë me kolare. Të rave kënë tuta dhe për policinë ofronë bluza kinesë që të mërthujme dherin fëtë. Se kemë kujtonë? Më kujtonë të bëj paralelizm me presidentin e Ekuadorit. Qa lërgë nga qove ma ismet me Ekuador? Po! Presidenti Ekuadorit, e dini Ekuadorit në Amerikë? E dini në Amerikë Ekuadorit? Po! Është Rafael Correa. Kërë Rafael Correa bën gjëra si puna Edi Rams, dhe më thonë, o shef Edi në diçka ka këtu. Po kërë ka i gjatë nga, kur kërë delin publik,
Qa spret për ti, mu me për dalë edhe nejtë logun atë, ja që jeni përshamë. I një klohurin e vejlit, tre klohurin bënë show, bënë spektakel, trajtën njërë. Nga që bënë show, spektakel e ka Rafael Correa, kë presidenti i Ekuadorit e ka stilt vetin, të bënë spektakel, të bënë show, mërë dhe klohurin me vete. Si e bënë e dirama, s'ka nevoj për klohurin, e bënë klohurin vet, e thot vet, unë jam thot klohur. Po e thot italisht, bufon, ja shi jeni. Di Buffon. Edi Buffon, thot vet. Ky Rafael Correa ka i keqe, dhe ky ka shumë probleme me media. Me shtypin e shkrum, me gazeta. Si që ka Roma, me media që i thot kazan. Ka problem me media, të kuptojnë? Dhe edi problem ka në të dy, thjesht përbajnë paralelizmin. Ja, shikojeni se qa i bën gazetë, se gris gazetën. Rafael Correa. Për ka i problem kjo Rafaeli? Ashtë fantastik për ka i problem të vogë. Kujtoj se aja gazeta ashtu në vetëm i kopje. Nuk e di se ka kopje pa fund. Shkuje sa ndushet kopje, di ka kopje tjera. Pra ka me media në problemin Rafael Correa i Ekuadorit. Po kështë dhe kryeministri joni thënë media dhe kazan. Në gjoni kryeministri to. Ska dal në shtyp do më thënë ka dal në kazan. Ska dal në shtyp do më thënë ka dal në kazan. Kazan pra, kazan. Dhe pas kësaj, kryeministri jonë, që a kishim diqka tjetër regjia që jo kam lënë, se s'po më kujtojt inserti, se kam shënu, pas medjas kazan. Apo është Rafael Correa, pra. Po, a, e kryeministri e ka me media, si Rafael Correa. Ta shë kjoj Rafael Correa, presidenti Ekuadorit, ka i gjë tjetër i sëj si kjoj kryeministri jonë. Kjoj merret me komentusit e Facebookut e Twitterit. Hyn i kontrolon, i gjenë edhe emnin, thot, jo thot se ti emnin e vërtet e ke kështu, se ke ashtu, dhe ke bëk të ko... Imaginej sa, qa, sa shumë pun kanë morë burë këto presidentat e kriminit. Në gjënë i Rafael Correan. Në fali së është gjënë e ti. Ja, u të kam identifiku, thot, ti e ke emnin filan fisteku, i hërtu, ka hy dhe aty s'ka punë mërë. Hyn presidenti një vendit me gjetë se kush është dhe kush është mi ba biografin. Imaginoj sa shumë punë kanë ta udhesi tot. Ja që apër edhe Edi Rama. Hyn edhe i gjenë komentusave. A kanë vetura, a kanë hangër, a s'kanë hangër. Qa kanë hangër për dark, a ka hangër mjës apo ja. Edi Rama, ha ha ha, Ermali. Kjo e fundit është për qeshërë dhe gatrofri ka cakun me kaçamakun. Pa qka se e shoqë mendin e pasket e veturat dhe qoftet ta mamë republikere. Pra, të veturat dhe qoftet ka, hy i ka pa profilin, a han qofte, as han qofte, a ha barishte, a ha salat jeshile, se kur në ronë brandver do të hanë salat jeshile, se të në ronë gjaku do të përdori shpesht, mos han shumë mish, sa qka në kolesteroli, a kip, e tjere tjere, ke punë banë kryeministri jonë me këta, hyn e i shef profilit komentusave. Dhe, jo vetëm kaq, po kështu, Rafael Correa, i thot simpatizantëve të vetë, si që bërën edhe Edi Rama, që, ej, për një komend që bërën ata ne bëjmë 10.000, sepse i ka, mo, i ka, pagu, ja shikojni. Somos más, muchísimos más, le responderemos. We are more, many more. We will respond in the exact same way, my friends. If they send one tweet, we'll send 10,000, because we are 10,000 to one. 10,000, dhe për shdo koment, për shdo tweet që bëjnë ata ne i bëjmë 10,000. Po kështu në hodhë të Facebooku i kriministit tonë. Një koment bëndi kush jashtë kundër kriministit, ti në shohen ata mrapa. Me pages. Ati djetët, s'po ka nevojt të lezojmë, sëpse hyni të Facebooku i kriministit, dhe do ishini të gjitha, me gjithate, me kriministit me që i du fort dhe ka dalë fushat dhe po lodhë, them t'ja kujtojmë ca gjëra të 2013. Premtime! Se unë ka pas thënë, pëse nuk keni votu këte që ka bëk të premtime, morë, po votu të Edi Ramën. Sa i që ka bëk të premtime, ti morë... Ah, sa i mirë ishte, ja shikojni premtime. Numri vjedhjeve në shtëpi është 2 fishuar. Numri grabitjeve në rrugë është 3 fishuar. Numri vrasjeve dhe plagosjeve është 4 fishuar. Brënda 300 ditëve të para,
Ne do i shpallim krimit një luftë madhore dhe do të kthejmë rendin dhe sigurinë në vend. Ky është zotimi ynë. Kush shkel ligjin do të përballet me të gjithë forcën e ligjit. Ja kaloj të madhin zot ligjit, siç e dini gjithë. Për atëherë. Për të zbatuar ligjin, gjëja e parë që ka bër ka kriju vende ku të fshihen policët, që të rrinë dhe të rrujnë kriminele. Si ti kriju dhe ato dhe? Se të rrishet ndërtosh, të ashtë i bunkere e që gjë nuk bërë. A të reqa bërë i të mbolli gjithë Shqipërinë hashash që të kenë ku mu fshep. Kja ka qenë arsye pëse e mbjellë Shqipërinë hashash, që mu fshep policët dhe me kap kriminelat. Për ndërë asë kena ma asë vrasja, asë grabitja, asë vjedhje, asë Santos vrasje, pas bulume. Së kemi ma asë gjë prej këtyne. Ja vazhdo premtimet e tjerë. Ne jemi krenarë për Komintom, jemi krenarë për Eminton Shqiptarë. Por sot Shqipëria është në halë. Kriminaliteti ka marrë kotë. Drejtësi nuk ka. Farfria është ulur këmë kryqë mes nesh. 2-3 rinjë janë pa punë. 1-2-15 qarë nuk di shkrim dhe këndim. Prandaj nisur i dashur bashkëtetarë që t'jeni këtu në 23 qershorë. T'i dhe një dorë njerëzve dhe vëndit tuaj, që të mos kenë më pushtetin qafë, për një qeveri të re në krahë. Për të rrimë këmë për ekonomin, bujqësimin... Se vitash me tuta! Shqie si ka qenë 2013! Nisur i përgëtuar... Me kostum 2013! Me kolare! Për Shqipërinë Europiane... Me kostum e kolare, t'ashti jashtë tuta! T'ashti ja kam pilonë këti popull dele, do më thani, i dalë si t'u vetë, her me tuta, her me streqe, shifni kur t'a dali, pantalonat shkurta. A dhe papa ta ona nuk është e halli mal medal. Se mos e ka për herë të parë. Dhe kjo i vepra është... Se fjallë e rrenë. Dhe me thonë, kjo duke si me kënë 2013 duke bë opozit për qeverisjen e ti këty e 4 vjetëve. Se 2013 për gjithë fukarejt që po thotë vetë, me gojtë vetë që janë shtu fukarejt, ka premtu një taksë që duhet t'ja hiqë këtë gjithë. Produkteve ushqimore 20%. A dini gjo, ju ka hek në i taksi 10% që për produktet ushqimore, shikoj në premtimin. Ne do t'a heqim taksën 20% për ushqimet bazë. Ne do t'i ulim çmimet, ne do t'a rrisim rishënin. Ne do t'a heqim taksën 20% për ushqimet bazë. 4 vjetë. Se dhe t'a shti timoni, timoni, s'ta kalan timonin, s'kemi pas timonin. Po pse për me heqë taksën ushqimeve, kur s'ta pengoj timonin ty? A t'a i lirbeta mos e heqë? Taksën ushqimeve, i theti du t'a heqë të thaj jo, kishte me ndere i lirmeta të thonë të ty, jo s'kle t'a heqë e 20%, apo opozita s'kla. Kusht pengoj mëre me hek i 10% e taksës mbi ushqimet? Kusht pengoj? Kusht t'a mojt i timonin? Kusht pengoj? Të lutem, zoti kriminisër, kusht pengoj që t'heqësh 20% të vëshë mbi ushqimet? Ata që të kanë kapë timonin. Për andaj, Edi Rama ka kuptuar dhe i bën thirrje gjithë Shqipëris që ta lërë Edi Rama. Heq dorë nga Edi Rama. Kjo është thirrja që vetë Edi Rama i ka bërë Shqipëris. S'kemi manipuluar asgjë, e kemi nxjerrë nga goja e tij, si që ka thënë në shesh në Tiranë. Dëgjojeni vetë. Duaj që ky shesh të jehoj me thirrjen Shqipëri, Shqipëri, Shqipëri lërë Edi Ramën, lërë Edi Ramën, Shqipëri, Shqipëri, Shqipëri lërë Edi Ramën, lërë Edi Ramën. Shqipëri, Shqipëri, lërë Edi Ramën, lërë Edi Ramën, Shqipëri, Shqipëri, lërë Edi Ramën. Është thirrja që kryeministri shqiptar i bën të gjithë shqiptarëve. Zoja zëtëri, morra vëzër, ju falenderoj që ishit me ne dhe në këto momente. Bashkë do të qimi javën tjetër, falenderoj sponsorin tonë Upcom, që për të mundur realizimin e shkruaj në akull. Do t'ju lë në shoqirin e kryetarit, ati antarit bashkimeve profesionale, ndryshe si quret i pëndës, që bën fushat, Mr. John Smith, se si e ka emrin, shiheni dhe pas taj mbyllja. Natën e mirë, miru pafshim javën tjetër. Profilin. Profilin. Profilin.
Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje. A përshëndetje, më falni. A keni 45 deri në 50 minuta kohë që ju flas? Jam i... A ja, atëh, nuk ka problem, nuk jemi dëshmitarët e Jovait. Ne jemi dëshmitarët e, më falni, koordinatorët e bashkimeve profesionale. Kjo është kjo. Ju në Shqipëri e njihni Partia Demokratike. A ke parasysh? Për çfarë jeti? Un jam koordinator. Bëj koordinime. Po, jam koordinator dhe ne si koordinator jemi të gjithë me kulturë skandinave. Kemi studuar jashtë, parë si se si kemi marrë diplomat. Unë kam studuar për vulkanet. Ka dhe, që do vulkanet tu? Po, s'ka problem, unë kam studuar gjithësësi e kam si kulturë, anyway. Që ke trapë, po, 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 absolutisht. Shiko, ne si koordinator kemi ide të qarta dhe program të qartë. Ne dim që njerëzit mendojnë se ne do të rrim gjatë në opozitë, por nuk është e vërtet. Se? Nuk është e vërtet, ne s'kemi përtikur kur nga opozita. Të paktën në qofë se partia në pushtet nuk na e lëshon vendin. Mirë po ne gjithsesi e kemi ide të qarta dhe kemi program të qartë për gjithë. Ne ecim me parimin që qeni që le, edhe pse mund të mos kafshoj, ai përsëri të vënë në sedër. Këtë do të bëjmë edhe ne. Vini sedër. Ne do ta vëmë në sedër partinë në pushtet, që ajo të jap dorëheqjen, edhe të na lërë ne pushtetin. You know? Si që ka interesant. Po. A ke parasysh që qeveria na ka vënë shkelmi në fyt dhe nuk po na lë të marr frymë? A ke parasysh? Ne kemi një plan të qartë. Ne do t'i lutemi qeveris, do t'i themi, qeveri, të lutem na hiq. Dhe do vit shkelmin që na ka vënë në fyt dhe do vit dita që qeveria do të ndërgjegjësohet dhe do të na heq. Sepse ne shkelmi. Po, sepse ne kemi kulturë skandinave, siç ta thash, dhe ne nuk kemi për dhunën. Ne kemi studuar gjithë në Skandinavi, në Arabi, në Norvegji, në Indonezi e të tjerë. Ne s'ka problem, ne do t'i bëjmë të gjithë të dridhen kur të hynë në zyrat tona, sepse ne, duke qenë se kemi qenë gjithmonë në këto vendet e ftohta, e mbajmë kondicionerin nga e ftohti, gjithmonë, edhe do dridhen të gjithë që do hynë në zyrat tona. Po ashtu, kemi një plan të qartë edhe për taksat dhe për hajdutët. Ne shumë janë hap, vjedhin këshu. Absolutisht, ne do t'i marim hajdutët dhe do t'i themi hajdut. Mos vidh më, të vjedhësh është një gjë shumë e keqe. Dhe do vidh dita që hajduti do reflektoj, do mendoj, dhe do shkoj të vjedhi prapë se s'ka ku vete. Kemi menduar edhe për pagat, për pensionet, që të arrisin 3 fish, 4 fish, sepse i ke parasysh dimensionet, 4 dimensionet, ne jemi dimensionet. 3? Jo, janë 4, 5, i 6, i 7 jemi ne, sepse jemi vizionar. Ne shikojmë vizione, shikojmë mëndra me së hapur. E ke parasysh pagat, pensionet, ne do t'i rrisim 4 fish, 5 fish. Pastaj edhe po s'arritëm, nuk besoj që ta keni problem. Se ju jeni mësuar tashmë që ju shkelin me këmë. Nuk besoj se keni problem. Mirë, të falenderoj që më dhe kohën të ndë. Mirë pafshim, mund të kemë besim të vota jota, apo jo? Mund të tjetër. Mirë pafshim. Përshëndetje. A keni 25 deri në... Jam atë, nuk besoj. S'ka problem, ne jemi dëshmitar... Gjithmonë nga trojkë të, jemi koordinatorët e bashkimeve profesionale, ose si që një ndryshe e juve, Partia Demokratike. E ke parasysh? Po, hëndë, që kërkoj? Ne jemi vizionarë. Po? Ne shikojmë vizion, shikojmë mëndra me sy hapur. Pra, vini në krevat, ja fut një gjumë gjithkohë. Jo, ne punojmë, ne dalim, flasim, shtymë dhe kohë në i qikë shu, se flasim e njerëzit gjithë ditën, sa të plëcojmë të orashit, pas ta ikim në shpi. Po? Që kërkon? Unë duat të flasë për programin që Partia Demokratike dhe ne si koordinator kemi për të hedhur partin nga karriga dhe të ngjitemi vetë. Si partit hildi? Këte keni vetë? Jo, këte që është në pushtet. Si? Ne do shkojmë derë më derë dhe do të bëjmë be. Si të bëni? Be. Do të bëjmë be. Për kokë të mamit, po,
dhe do të vi dita kur partia do të ndërgjegjësohet dhe do të thoj hajde merrni ju pushtetin se ne nuk kemi në gjendje ta bëjmë dot të punë, sepse bëni më mirë ju. Absolutisht. Sepse ne ta thashë jemi vizionar, ne kemi studiuar jashtë. Unë për shembull, unë jam shumë mirë vulkanet, sepse po kam studiuar në Island ku kam qenë, nuk ka pas shumë vulkane dhe unë i njoh shumë mirë. Po çrancë ka. E rëndësishme që unë i njoh dhe i di. Ah, trapi është mjet lundrues shumë i mirë. Edhe për trapat kemi menduar. Keni platformë edhe për po trapat ne Faleminderit. Ashtu dhe Dion duja kam dorën. Qa shikin? Me Adin. Adi e kishte e me mduke dhe. A ka një ka zhek si i kene lek. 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 Dek presidenti edhe këtë se me Adi një dhe përgore. PDIU Partia të Shami. Partia të Shami është PDIU, s'ka qëku. Nësë se di. Partia Demokratike e Iliriani. Partia Demokratike e Iliriani. Partia Demokratike e Iliriani e uja? Ushtri. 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 Ku shtrim? Masi u shtria e mbuloj, kusha se mbuloj. Unë jam i bindur që do ketë Indonezia Socialiste, ta thëmë vërtetë. Një dhe rritjet, jo ashtë madhe. Shënoj, 20 deputetë. Sa? 20 deputetë. 20 deputetë? Ilir Kula deklarojnë në shkruaj në aku, që Indonezia Socialiste për integrim do marë 20. Minimumi 20 deputetë. Minimumi 20 deputetë. Lajmi për sotë. Po jo më kja është pjesë e bashkëtes tonë, nëse dojmë të të ndryshe. Dhe ti të mëna, hekat e arsynë e egzistencë, ne absurdin, po ne kemi arsynë e egzistencës absurdin. Një ditë. Pse jemi popullet? Ma të gjoni pak të marjanë. Zorët, dojnë të folinë një këtë ashtu fënë me rrethëmotit. Pa pas në një herë takim në këministin vetëm për vota. Pa pas në një herë takim në këministin vetëm për vota. O kingu i matit! Të paske dhe mustekje, pa shatmigat. Jo, pa mirë për si të e di, ka pas të e kështë takime me kërëministra, po vetë për votat. Po pëse kërëministri që të kishtë ardhë, për qatë kishtë ardhë, dhe me të pa për kërështë nosh, ha?